Korrupsioni në radhët e uniformave blu vjen të jetë në nivele shqetësuese pavarësisht masave të marra nga vetë drejtoria e policisë apo ministria e brendshme. Në një raport të Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësi mbi integritetin dhe korrupsionin në radhët e uniformave blu, evidentohet fakti se policia rrugore dhe ajo kufirit janë dy departamente që u kanë kërkuar rëshfet qytetarëve. Publiku mendon se korrupsioni është më i përhapur mes gradave të larta drejtuese sesa tek oficerët e rangut të ulët dhe të mesëm. Sipas raportit, qytetarët renditin edhe drejtorinë antidrogës dhe trafikeve si dhe departamenti i krimit financiar. Shohim si më problematik policia rrugore dhe policia e kufirit të migracionit për sa i përket shkallës së korrupsionit që ata perceptojnë. Rreth 60% e të anketuarve akuzojnë punojësit e policisë se bashkëpunojnë me bandat dhe prishin provat në vendin e ngjarjes. 1 në 3 policë të intervistuar janë përballur, ju është ofruar ose kanë kërkuar Problematika mbeten edhe abuzimi me fondet apo ngritja në detyrë sipas meritokracisë. Gjysma të anketuarve mendojnë se ndikimi i politikës në emërime është i madh. Kemi parasysh nivelin galopant të korrupsionit në nivelet e larta. Sipas sondazhit, faktorët që kanë ndikuar në nxitjen e korrupsionit janë pagat e ulta dhe kushtet jo të mira të punës apo edhe trajnimet e dobta. Rezultatet e studimit u evidentuan nga sondazhet dhe pyetësorët e kryera në 12 qarqet, në të cilat ndodhen edhe drejtoritë vendore të policisë.